Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun e falenderojmë. Hadithin e sotëm e transmeton sërish Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, i cili thot e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: "Walladhi nafsi bi yadihi", pasha atë i cili e ka shpirtin tem në dorë, ose pasha atë në dorën e cilit o shpirti jam. "La an ya'khudha ahadukum hablahu fayakhtatibu bihi ala dhahri", me marrë dikush një litar të gjatë, edhe me dalë me mbledh dru, edhe me i bajt ato në shpinën e vetë. "Khairul lahu min an ya'tiya rajulan fayas'alahu a'tahu aw mana'ahu", thot me dalë me litar me mbledh dru, do të thonë tubat druve, me dalë me i shit, është më mirë për te, se sa me shku edhe me ashtrit dorën dikujt, ose me lyp për i dikujt, pavarësisht a i jep ai apo nuk i jep. Qëtu përfundon hadithi, ky hadithi transmetuar prej Ebu Hurajras radhiyallahu ta'ala anhu, si kur po vrehet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e fillon këtë udhëzim të vetin me një betim serioz, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pas shprehim me u betu shpesh, ama nga njëherë është betu, edhe betimet sigurisht që vinë për me konfirmu një të vërtet i cila thuhet. Sidomos të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai gjithmonë e ka folë të vërtetën, mirë po kur ka dashur me konfirmu një të vërtetë më shumë, e ka përdorur betimin, edhe kjo mënyra e tij e shprehjes, ky stili i shprehjes, pasha atë në dorën e cilit o shpirti jam, është bukur evidente në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra nuk është që e ka përdorur një herë, dy e tri, por si betim e ka përdorur shpesh. Pasha atë në dorën e cilit është shpirti im. Me këtë lloj të betimit, sikurse e dim, besimtari betohet vetëm në Allahun fuqiplot, nuk lejohet me u betu në diçka tjetër, por me këtë lloj, me këtë mënyrë të betimit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka madhruar Allahun, edhe e ka tregu, edhe e ka dëshmu vogëlsinë e vet para Allahut fuqiplot. Për shkak se thot pasha atë në dorën e cilit është shpirti jam. Do të thonë e ka dëshmu se është rob prej robërave të Allahut, dhe se çdo gjë në jetën e tij varet prej dëshirës së Allahut, madje nuk di të ketë shprehje më interesante, ose ndër shprehjet më interesante është me thonë ai që në dorën e vet e ka shpirtin tem. Ajo që pason pas këtij betimi është një shprehje, është një udhëzim në vazhdon e asaj fryme në të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka eduku besimtarët në kohën e vet, i ka eduku sahabët e vet, i ka eduku shokët e vet. Ajo frymë ka qenë fryma e aktivizimit, fryma e punës, fryma e të vymit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka luftu pasivitetin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas qef njerëzit me i pa të padobeshëm, të pafrytshëm, jo produktiv. Islami në asnjë mënyrë nuk, jo që nuk e preferon, po as nuk e lejon që besimtari me nejt edhe mos mi u pa hajri. Për këtë arsye kemi shumë hadithe, pra jo një e dy, po shumë hadithe që e promovojnë këtë frymë. Qoftë, sigur kjo hadithi për cilin po flasëm, që njeri mos me nejt edhe mos me e shtrit dorën, apo edhe hadithet tjera që nxitin në të kundërtën e kësaj, kur flet për shembull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke e përshkruar se cili është njeri më i mirë, kur thot njeri më i mirë edhe më i dashur tek Allahu, është ai njeri i cilit mas tepërmi ja shohin hajrin njerëzit. Në këtë rast e merr shembull pejgamberi alayhi salatu wasalam një me e quajt mjet të punës litarin. Tash me i thonë ndonjërit prej neve, a mundet litari me qenë mjet i punës
pak kush mundet me thonë po. Për arsye se na konsiderojmë se mjeti i punës është një mjet i cili, për shembull, punohet toka me te, ose shërbet njeri me te në ndërtimtari, ose shërbet njeri me te në rregullimin e gjonave të ndryshme e kështu me radhë. Mirë po, një litar me gjetë ndonjëri prej neve në rrugë nuk e merr. Aq e nënvlerësojmë. Megjithatë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë shembull po don me tregu se nëse njeriu është aq i varfën, themi kushtimisht, aq nuk ka kahmianxhit, për shembull sot mi thon dikujt pse s'punon, thot vallai s'po kam çka me punu, te kisha pas një kerr, kisha punu taksi, shembull, ose te kisha pas një traktor, e kisha punu tokën, ose te kisha pas një kamion, kisha punu në transport, ose kështu me radhë. Mirë po, dikush që s'ka kur gjo, edhe me i thonë, a e ki një litar, 2 metra litar, ose 3 metra litar, nuk është në i farë pasunie, ose nuk është në i farë standardi i pa arrit shumë qoftë edhe për fukara. Megjithatë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot një qasi litari me e marë, ti dosh mja gjetë vetës një derë të furnizimit, një derë të fitimit, një derë të jetesës së dinjitetshme për arsye se këtu janë dy gjana. Dinjiteti ka të bëj me dinjiteti garantohet, se cili prej neve ja garanton dinjitetin vetës duke punu edhe duke fitu me dur të veta. Edhe e kundërta, mbijetesa mund të arrihet edhe duke lyp. Sigur se e bojnë disa njerëz, mirë, i njëjti standard mundet me konë, mbase disa njerëz që punojnë me litar, me bardh dru, e me dal me i shit, fitojnë ma pak se sa disa që e kanë zgjedhur metodën e komunitetit, të komoditetit edhe të lypjes. Nashta këta që lypin jetojnë ma mirë po ai që punon qoftë edhe punë të ranë, qoftë edhe punë e cila mundet mos me qenë shumë e lakmueshme, shumë e admirueshme, ai e jeton jetën me dinjitet, ndërsa ky e jeton jetën pa dinjitet për arsye se lypja, shtrimja e dorës, realisht njeriu t'ja hup autoritetin, edhe ja cënon dinjitetin, edhe e bën individ të padashtun gjithsesi për rrethin, mirë po edhe të pavlerësum. Ai cili lyp edhe jeton prej lypjes, do më thonë ai në shoqëri as nuk është që e dojnë, edhe gjithsesi nuk është që e vlerësojnë. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka folë sa ka me fitu një njeri i cili e merr një litar edhe del mbledh dru, ose mbledh rrema, ose krane, ose çka do qoftë edhe del i shet, se ajo mundet me konë një fitim shumë i vogël edhe shumë i kufizuar. Mirë po e ka cekë se e fiton dinjitetin edhe kjo është e rëndësishme. Por ndryshe, në të gjithë e dim edhe çështo do të me besu. Pavarësisht me çka merret njeriu, a punon, a lyp, kjo ndamje sipas kontekstit hadithit. Ose mundu me shku edhe manej, pavarësisht çka punon njeriu, a punon me halal, a punon me haram. Na e kemi bindje se vetëm që ato që Allahu i madhëruar ja ka bërë rrezik, vetëm ato që Allahu ja ka caktu, vetëm që ato ka me e fitu. As ma shumë, as ma pak. Është e garantuar. Mirë po, do më thonë, nuk është pastaj përgjegjësia e kujtdo prej neve sa ka me fitu, po përgjegjësia e secilit është qysh ka me fitu, si ka me fitu. A ka me fitu të punu, a të lyp. E me fitu të punu, ky njeri është shumë i dashtën tek Allahu fuqiplot, me fitu të lyp, s'është i dashtën as të njerëzit, po s'është i dashtën as tek Allahu fuqiplot, sidomos të e pas parasysh se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmend hadithe se ai i cili mundet me punu, ose ai i cili s'ka nevojë e lyp, thot ai do të dalë në ditën e gjykimit pa mish edhe pa lëkurë në fytyrën e tij. Do të thonë është situatë jo e këndshme. Në anën tjetër punon, sa ka me fitu atë sa ja ka caktu Allahu fuqiplot, mirë po kur punon edhe fiton prej durëve të veta, ai realisht është rendit në
radhët e atyne cilët kanë zgjedhë që në jetën e kësaj bote me qenë produktiv, me qenë të vymë, me qenë të zellshëm, me qenë kontribus për arsye se ai i cili e fiton vetë, pastaj edhe e menaxhon ma lehtë edhe ma mirë, po ai edhe mund t'jetë edhe kontribus në kuptimin e bamirësisë, ani pse nëse fitimet janë të kufizume, edhe mundësia me bo mirë është ma e kufizume. Ai i cili fiton pak, edhe mundësin për me dhonë sadaka, e ka ma të kufizume, jep ma pak. Mirë, po te Allahu fuqiplot nuk këqyret me sasi, por këqyret me çka? Këqyret me mundësi. Ka në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, rubbe dirhamin sabaqa 100,000, ka raste kur nga njerë 1 dirhem ka vlerë ma shumë se 100.000. Pse? Për arsye se ai që e ka dhonë një, ai s'ka pas shumë, ndoshta ai ka pas 2, i ka pas 5, i ka pas 10. Ai që i ka dhonë 100.000, ndoshta ka pas shumë miliona. 100.000 është shumë si numër, si sasi, po si përqindje për dikën mundet me qenë pak. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në këtë rast, sikur në gjitha rastet, ka promovu frymën e punës, të angazhimit, produktivitetit, ashtu që njeriu të bati zoti i vetet, ashtu që njeriu ta garantojnë radhë parë dignitetin e vetë, e të mos bëhet barë e shoqërisë. Ka që saj përket këti hadithi, wa sallallahu ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.